Me gjithë pak knajtësin për shumën e shpërblimit të caktuar nga qeveria, pensionistët në rrethet e vendit ka nisur 800 atë. Ato po shpërndahen si pas datës të përcaktuar të pensionit, ndërsa ata që ka kaluar data mund ta marrin në çdo kohë. Të moshuarit e Elbasanit thonë se shuma prej 3.000 lekësh është sa për një gjysmë gjel. Do bëjmë me ato, si që t'japin ato, ashtu do marim dhe ne. Asë gjelë deti nuk e. Po, mjafton, mjafton, do marrë ato që t'japin. Në Gjirokastër, pensionistët kishin dyshime se dhe mund mos merrnin gjë, ndaj sipas tyre më mirë pak se asgjë. Nga hiç fare mirë është detyrim. Me se do t'i bëj, zbëj gjë. S'kam para, na thanë do në japin 50.000, nuk e jërë. A mendoni se duhet ju jepnin më shumë? Më shumë po, ato të 30.000 lekës janë gjë fare. Do kalojmë si do kalojmë, shtrënguar jemi mësuar. Da. Nuk na del. Një kile mishë vajti 9.000 lekë. Me sheta marë. Kuksianët janë ndërbanorët më të varfër në vend, edhe pse shprejnë pak knajtësi për shumën, me daljen e datës të pensionit, ata janë drejtuar në pikat postare për ta të requr. Me këtë të bëma me pi i kafe, që ma të e për në kohë vërdinë, ta po bere qaves, gjënë e falinë. Qa për blipë, ku dalin ato, s'dalin për ilaqe? Jo mu me marrë mishë, me marrë gjanë atyre këtë unë. Me këtë 30.000 lekë me pi kafe, dalë. Ndërkaq në fjerë, radhët janë bërë të bezdisshme për të moshuarit, disa veprej tyre ju është sosur durimi dhe i kanë shtyrë për një datë tjetër. Jo, s'ka radhë, u rritot për kem 3 orë atyre. Kur i bje që të marrë shëpë? Vitin tjetër. Jo, ka njerës. Po, a është me data, si është? Jo, kushtë zeri radhën, kushtë marri i merë. Po, to ti marrim tona ti kemi. Do plotësojnë do një boshllëk që kam, që më duhet në shumë. Nuk e prisnim 30-qen, sepse për shkak të tërmetit e qa ka ndodhur. Edhe në Vlorë të moshuarit nuk ndjen të vlerësuar. Edhe shumë bile. Për çfarë do të shpenzosh? Për çfarë do të shpenzosh? Po, për kafe. Tallje quaj në masën e shpërblimit dhe një pjesë e pensionistëve të Librazhdit. Kjo tallje fare është. Më mirë mos ja fare, ne të ndihmojmë si ndet halal e paskit. Ku jam mjaftuar më do për çat bëjmë tani? Ma ke pa hiç. Nuk e gjen, nuk e blen i gjendeti, po më gjë ato. Dere çat vjes. Kush nuk ka mundësi të tërheq shpërblimin, nuk do ta humb dhe do ta marr në janar të vitit të ardhshëm. Shpërblim përfitojnë rreth 663.227 pensionistë.